taksi rahat. Jo taksi rahat. Është një quiz show i cili do të startojë së shpejti. Kudo që ta shihni këtë makinë, thjesht duhet që ta ngrini dorën. Rregullat e lojës shumë të thjeshta. Unë do t'ju parashtroj pyetje, në çdo përgjigje të saktë ju do të fitoni para. Po përveç kësaj, për t'ua bërë më të lehtë lojën, ne do t'ju japim tre mundësi. Mundësia e parë është që të thirrni mikun. Mundësia e dytë është të ndalemi në rrugë dhe të pyesim kalimtarët e rastit. Po qyse edhe këtë nuk e gjeni, do t'ju japim mundësinë që ta ndryshojmë pyetjen. Edhe kjo nëse nuk ju ndihmon, do të më vijë keq. Do duhet që t'ju zbresë në mes të rrugës. Së shpejti në televizionin Alsat.